Nga jeti? Unë jam Gjermanisë, Gjermani po jetoj. E ka je... Ej, A normal. je Kosovës a Shqipërisë? Jo, unë Italisë jam. E italiana? Po, Pse fol shqip? kam mësu shqip. A po ta drëthën me mushi kjo, apo është me vërtet italiane? Jo, vëllai, kam mësu shqip, jam shqiptar unë. A si shqiptar, okej, hajde pra. Pse thu mos fol flliq? Ja veç fol normal me respekt edhe krejt në rregull është. A je mo me martu me Rasimi? Jo, s'jam me Rasimin bashkë. Pas vje morë si kish shku me ata si ka dhëmë si kali. Shuj, shuj. Ajtë qënosh, jam kun me ta bashkë edhe që ta s'jam ma me ta bashkë, edhe mos fol për ta. S'nuk më intereson që ban, Kështë dush po famen ta dha pak e ky. qysh? Famen, pse e kviqet në Instagram me ta? E na. Po mos e shkoni më shta ema su qiva, rëp mos më shkoni mua anda, kara, pjedha, su qiva, rëp e rëp qima, kalamaj. Ta shkoni emra. Ku je që tash, në Gjermani je? Po në Gjermani jam. Ah, si kalon atje, në qa veni je tash fiks? Ku jeton? Ku Në qa jeton? veni je fiks? Qysh? Në qa veni thëm je fiks u shishi tash? Unë jetoj në München. A je kun një herë në München? Ah, Minhem, e kam nisi emra. Aty është Oktoberfest. Apo din ti këtë Oktoberfest? Ah, shumë mirë. Kjo është turke, thot njënë. Ja. Hajde luçka të mi, kom alle zusammen wollen Qa ke like. bo një sen? Qysh? Qa ke bo një sen, një sen? Një sen, jo, çfarë sen? Qa ke bo, thëm, qa ke bo, a, si kalon? Qe, kur gjohet që më kun me bo thojt edhe që tash... Sa vjet i ke, sa vjet i ke? Sa më jep? 31, 32. Po, 31 e kot. Oj, babush, më të një herë të lutem? Mosh me mu nga në. E ti? Sa vjet i ki ti? Unë i kam 31 i kam bo, që tash jam i ri. Apo? E Kosovës po thëjnë ashtë. Okej. Pse s'martohesh, pse s'martohesh, pse e gjeni po? Kur të vjen me martu, martu. Unë martu, Qyre, se- me martu, s'ka burrat mo, s'ka burrat me martu. A ki, A të ref këtë mi. a ti ku jeton? A jen ku jeton ti? E di ke se ku jam, a, kanë interesu. I git, hajde mos fal tash. Jo, thosh kanë interesu. Çfarë Ku jam? interesu që ashtu veç kom vet, si ti ki vet ku jo mone, ku je ti? Ku jeton? Në Portugali. Ah, okay. E di ku i bja Portugali. E mirë shumë, hajde mos. Soladët marrë por keni dyoar të shkoj të emra, ju qifsha familjet. Që është ku një emra një shkot më burr. Po keni 2 orë më burr. A mos është ky andi që se i ka hek vendë, por se maj flok të riq, edhe pas i pidhi i bukur. I kur rëpqimja, qifsha rëpkur, më tërqime. I am live. Do you want to say hello, people? You have 3,000 people. Do you know TikTok? Yeah. Hello. Nepal. Nepal. Yeah. Nepal, good people, Nepal, respect for you. Respect for you. It's from Albania people here. Oh. Yes, everybody. Funeral. Ua, ka na mi. Na mi di vapa, o kar. Mro diellin kërështë është. Do bëni shirë në Lisbojnë, do bëni ca foto, kena qenë në Lisbojnë. Po qëtë mërë kush dojë, po ku po më hakaj mu, kush është ky, kush është ai mërë burr, ku po më hakaj për njëri mërë burr. Ka është ky, a është shoku këtij të shoku atij, po më hakaj mu, a më ka shaj gjallë, ja shi motrën pjetë kush do që më shajnë. Se më ka ro dielli është mbezdisi. E, A shi ky, a? sta të ardhë njona, po prit. Mos a shi ky, apo a shi ky tjetri. Jo, e, po mos të njerëz para se të vi njona. A shi ky është Andi, a? kjo është ai vesh premi o burr. Ka marrë ka parë Messi. Të na gjyje me top Messi. A më sa që kjo Andi? Të vije njona të shi. A gjera me dora. A është njëri që rrinë Itali, ma flotur i ri se rëp. Po kështu si pjedhar. Po i ke qa pidhari o kjo vlla. E, o budalla se të kishin bo me me tyra me dorë, o ti don, që e ke emrin ti? I bie O, ty e më te, tyra me dorë. Hajde se erdhi, nxjerrë këtë vesh premin. Mos ta fut me foto. Jo, jo, me kamerën burr. Alo! Are ti se na pronet e pa e njeh tëmbër, por ka. Ka. Dil jashtë, dil jashtë mos ta hapole, dil jashtë. Shkore varikars. Dil ere legend, varikaris. Unë thashë që të na pronë. Dil jashtë, se fillova, kalova në origjinë. Dil se s'du me qaj, se jam. Unë thashë që të na pronë, unë thashë në njëna se se kam një në herë. Pse s'të gënë legend, se ti e di që kam i me gënë. Pa e dija për isha të talli qikrakun. Prit se fusi tjetër. E, o, si e ke emrin ti? O, Ela, dil, dil pak, dil, hajde për në lojë, o, Suel. Hajde. Mos qek bëj ti, jo, se i ke ti të pastaj fillova të shajta me familje. Ja, ja, mos e shaj pra të shaj. Të bëna! Orbitet bini. Bëj provë, i ke në shqipe pastaj. Ose hapa thesin. Le se po presion kodaj. Po si i ke në jo, se po iku ja ka fut vetës vetë me rrugë shpije. Po le se po presion o Suel, po ne. Ik tash i dil lut, lut hec ik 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 legend ik. Me që i Hajde, dhejt, hajde, hajde Suel, ikim hajde saj. bëjmë në lojë. Për për se vjen, a do vesh bëjmë në lojë. I ke ti ke shkria të rgënë, t'ja e Po unë thirrë, valla, se thirrë ti. Ik, le ti ke, ti ke po jam aty bytha. Po ikën e, pse- Po shohim a ik. Ik pra legend, ik. Ik ta shohim a ik. Hajde o Suel. A do vesh? Po apo jo, a thirrë unë të shi Ja, thirrë të pari. dihet Jasim. A thirrë unë? Qa lidhesh me këto me ti si kemi Suel, qa do në te një të thet sa shi si të vdek në gamë. Me kam. Qa ke për mua? Jo, më Valla, ky ky idiot krejt për Ja, qa, është ka pjesh tash. Suela po këtë mua. Tipi si o mër. Hajde, dil, dil o Suel, o Suel. Dil o Suel. Bëjmë në lojë. Dil po ta marrë. Ja. A, shef O do. firë, po vetë hap telefonin tjetër, qofa do shash apo jo. No, e, Jo, jo, nuk do sha, të nuk sha. falenderoj. Ik. Ik, Nuk po se sha, kam po hap le desi, se po s'kam po tregu presione, se po presione, po le se po presion kot. Po s'kam tregu Mirë. ku je për herë të fundit. E, se po Hajër, me që në digët, jo, hajër, prit se kam muhabet interesant. E, Lali, ju kujtoni se ju jep famën juve, ato që ju, ato që ju njekin juve janë ato që më njekin mu. Këto për mu bëjnë krysh, a kupton? Një qenë edhe vitit tu e mërë më ju. Dil, dil o Suel, dil, hajde bëjmë në lojë. Ik, Hajde firë. hajde. Dil, puthi e fare. Arra, ku, e, o i E. kur, po të qifsha rëp. O suela, o ta qifsha familje. Mos e Qifsha shaj. për ty o lut, ta qifsha familjen lut. Edhe ty ti qifsha Unë këtë ti rëp. pidhër se ta shiva racën e familjes së Ty qifsha koksiana, qifsha rëp. Qifsha Qifsha se qiva ta fisin e rëp, e rëp shirë. Ti shikej kuksian, ta qif fisin kuks. O Suela, o qifsha rëp. A u qive para tre dishe, që kardhefsha rëp. A u qive ku isha aty në rrugë e Belovardit, qifsha familjen. Erdhën çunat, bëjt fala, fala, do vish pim në i kadhe. Ma plasë gërmazin sa pas ke karë. Këtë, ke, këtë fytin e ke nga fajri. Të ta dhosh të të përshëndet me gojore. O të qifsha, o Suela, o i kurv bullgar, o të qifsha familjen. O të qifsha rëp. Ta qifsha familjen, o i karakurv. O shkërdhefsha rëp. A ishe para tre dish ke bulevardi aty? Edhe se thashëm për që kur të vinë çuna tani të kanë ardhur çuna me makinë vërtall aty. Të të si tak futi tjetrin në makinë, qiu rëp bill, karin, hip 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 hip. Hes ke shtëpia se na çave karin tani. Ti shihesh më babrusi kurv me qifsha rëp. Po na bo si pilli nëshëm, qifsha familjen, me ata thojt, ja kam me të eksitu bolet. E kam thot me të eksitu bolet. Se të prishë sa ma shpejt. A ja bona mirë, lutë ta qifsha familjen dhe ty. Ti qifsha këtë rob. Ta shkërdhefsha familjen e lutë. Ti qifsha që të mojt dera shtëpisë. Respekte, të qifsha këtë familjen kuks që e ke, këtë fisin kuks. Ku jere pill robsh. Ku jere motër shit. E kam me ty e qifsha rob se djeku. Mi, më falë qifsha motër. Më falë qifsha rob pill. Po që ke robshime, ti ke si e pill robsh, a? Më falë qifsha motër. Tani do të Kjo është, kjo është kushërina jote, unë kisha pill. Tani një sekondë, he. Pill rob. Sa palli ka e mirë e familje. A? Ka kap dielli o kar. Që të armonë dhe është ta fus me stit. Mirë e boni ka. Fytyra eme, edhe ku ja bëjën, e fytyra eme kur rriun se i thotë, që që ke pas me banditin, po fytyra eme se më thotë mu që ke pas me banditin, edhe unë ja bëj, e pështy kështu, edhe banditin e kanë nxjerr foto. Po të qifsha rob. Jeni u qifsha rob, qifsha, nuk posa rob qifsha. O kurva. O kurva! Bini mbjell tre rob O qifsha. kurva. Ta Qe i thu qira! motrës tate, qe i thu motrës O tate. kurva. Po të qifsha rob. Të qifsha rob. O djalë kurv. Ja vuta. Qe i thu motrës tate, o kurve. Sa kam do? Sa kam dalë gajnë? Pa jo që je travestiti që. Që je travestiti që ishte me tam live. A ka për s'kën jo, a i një mreka. Po, është kokë familje, kush e që do të njërë, po se e kam bon, po se di. Është më ka inatin ta shifër, ta shifshin motrën afrikan, respekte. Kush e që të repostin se e kam bo sot, do? Pa shkok familje. Ama ne do që në rritë apo me me shqip një kon një foto të banditit. Kur del, jam unë karrike ku kam dalë në Barcelonë, se pështyj njerëzit, se pështyj atë rëpqimin, edhe dalun, edhe kur jam të bëj imitimu se i thomun, shok e pot me banditin dhe ma kanë nxjerr mu në karrike edhe unë kam, edhe ky të më pa mu, po të më pa fytyra eme, edhe i thon shok e pas me banditin dhe ai më pështyj mu, pff, e nxjerr edhe banditin në fund. O me nërë familje, banditi me barkun e vrim madh, qështur. Atë stirën e shumë të ume, që kështu a plak me barkun e madh. O sa kam qesh, o kar me nërë familje. E kam pa dhe super lot, i kam bërë repost sot, rob. Shife nuk e di ku i qenë repostat. Shif si i kam bo sot, rob, vetëm shif ja banditin, vdek familje, keni me qesh me la. Si i thom unë aty po, shiki po, shiki po me banditin, edhe unë jam karrik aty ku kam pasur në Barcelonë, se pështyj atë indianin, edhe që fari të më fol mu, po unë fari vetë, aty dhe, edhe unë e pështyj, pu, e pështyj kesha, a kupton? Edhe banditi e kanë nxjerr foto që më thonë, ma të barku. Që u zhurë me indianin, po pa që pështyj unë, a kupton, apo jo? Our brother, sister. I have it my Ai, që po të na veni dhe herë mbyll. Jepi edhe bythën. A t'jap edhe bythën. Begena. I thirra kushit e banditit. Shu që kjo është? Shu bone? Shu bone shu? A ti ke shu banditin, a? Jo mërë vlo, si kem shohën. Shyre mërë, a ti e që ky qëto, pse rren? Ti e ke shohë, a je ti që ky qëto? Po më shohë kjo, vlo. Edhe ti ma shohë, a? Shysh për ma shohë banditin, a di shka kam banditin unë? Baba jem, babën ati, është kushini kushinave. Janë gjë me njëri tjetrin, në kushini tre. Qysh ma shoh banditin, jam primer turi, ajo është primer turi. Shka ke pot me banditin? Ose kam ditë më vlla sa është kushini, qysh më se ke di? Ta di se unë jam primer turi, banditi primer turi, jena gjo me njëri tjetrin. Baba jem e ka kushinën e tretë babën e banditi. Pa mirë më vlla më fal se e kam shoh. Edhe po li falje më shisha mua. Banditi ka një Pi më qia motër. Myte vriti se kam me punu, kam me shit pika. Edhe me të prej burgut. Banditi të shit mall. E je shit një pak. Si vjen banditin të shit mall. Hello brother. Do you need something? You need something brother? How much? 2 gram. Okay. Give me money brother. Isha djalin. Ose Jozi. Jozi me Gjesi, Gjesi. Jozi. Të desh me dal Jozi këtu, a kupton? Gjesi. Jozi. Pam, Gjesi. Po me rami i shpull, po qia motë, mos i thuj ma vetit burrë, me nërë familje. Me tek shpull, me rënë që të lloj mënyrë, okej, okay, se nasha të bjen shpull, i moment është të rësone dhe sytë dhe mund të mërën kam. Po me ikë qia rëpër e qesh shumë mrapsht, po qia rëpër qesh dorën e rënë të kjo joz, ta përvojmë i herë. Hani na fut në i shpullër, ta përvojmë të heqim maraku, po jo me live hap. Ja ke shi motrën o vlla, qa pas ka dorë ose plum. Po bëjmë stomaku. Pyt stresin, thot. Shi dhe ka stres, ma se fosin këtë shi gjithë amerikanë, se unë e kam shok stresin, shok e kam edhe Jozin, kam net me dajnë e tim burg, kam fol me Jozin, kam net me kushërit e Jozit edhe jashta, pasi bani tata si lene se i kanë mbyll muhabetin, kanë hy burrën mes, me ti thot që në cakile, po vari kojnë këtë dhjam si pjellë rëpsh, si më drejqim. Kam bo fitness fort bre se kam hallin se po më rrejn prep që ashtu sikur më rrejn 10 veta më kanë myt ma kanë qi familjen vetëm se kam bo stërvitje fort kam bo fitness e kam përballu këtë këtë drunin. You want coca, brother? How much? 2 gram. Give me money, brother. Police brother. Kjo ishte memja vun. Imagjinon një banditin në të shit ma. Si kam djersit. Sa shqipta ja kush. Ja kjo rëpqimi, ta fos që ata dhe kare. Kesha dhjë qifsha familjen. Që i thu vedit? Kesha dhjë qifsha ropt. Që i thu vedit? Piçke kurvësh. Piçke sen. Si kishe ka për të ti për rëp. S'ka pona një nga jugu me mbi emër gashi rëp. Po është parë që i thu motrës tate, oj kurve. A keni po në nga jugu me mbi emër gashi? O famoso qa bere, qa famos kari, si fsha famën bërë. Na kalon barikari. Është nga jugu veriut. Rëp s'kam po në herë me mbi emër gashi nga jugu rëp. Pa e ka prasës fos më live të ju, na pjellë rëpsh. Aty rresi rëpqim. S'ka pa bukë do vdesësh. Ue, ka kam qu që më 7 mjesët kam bo stërvitje. Që më 7 mjesët jam qu. Në 8 e gjysë kam fillu stërvitjen gati i orë, ase i orë, se majme. Stërvitje ti pillash me pak fjalë. Stërvitje gjana të lehta.